Kryetari i Bashkisë së Vorës Agim Kajmaku pritet të shkarkohet nga detyra për shkak se preket nga ligji i dekriminalizimit. Prokuroria e Përgjithshme ka kthyer përgjigje Partisë Demokratike duke saktësuar se pas hetimeve të kryera rezulton se Agim Kajmaku e Jorgo Toto janë i njëjti person dhe kryebashkiaku i Vorës është arrestuar në Greqi për qarkullimin e parave të falsifikuara. Sipas Prokurorisë së Përgjithshme, Agim Kajmaku e humbet detyrën e kryebashkiakut pasi ka mashtruar duke mos deklaruar arrestimin në formularin e dekriminalizimit. Agim Kajmaku denoncua nga Partia Demokratike, e cila sot foli për fitore të kauzës së saj. Në konkluzion, organi prokurorisë ka konfirmuar se shtetasi Agim Ymer Kajmaku, kandidati i Edi Ramës për Bashkinë Vorë, përfshihet në përcaktimin e pikës 3 gërma që kreu 3 të vendimit 17-2016 të kuvëndit të Shqipërisë. Citojmë, pasqyrimi i të dhënave të pavërteta, të paplota dhe të pasakta në këtë formular, pasjell skualifikimin e menjëhershëm nga ushtrimi i mëtejshëm i funksionit publik. PD-i ka bërë thirrje kryeministit Rama të zbatoj ligjin e dekriminalizimit. Edi Rama ka detyrimin kushtetues dhe ligjor të shkarkoj me njerë nga detyra kryetarin e Bashkisë Vorës Agim Kajmaku, i cili është arrestuar dhe ka qënë në kërkim ndërkombëtar deri në shtator të vitit 2019. Si pas ligjit të dekriminalizimit, gjetjet e prokurorisë i qohen KQZ-s. E pas vendimit Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, shkarkimin e kryebashkiakut të Vorës e vendos kryeministri Edi Rama. Nëse kjo do ndodh, presidenti duhet të dekretojë datën e re të zgjedhjeve në Vorë, por nuk dihet si zgjidhet kjo situatë kur kreu i shtetit Ilir Meta nuk ka dekretuar as datën e zgjedhjeve për Bashkinë Shkodrës, e cila ende drejtohet nga Voltana Ademi pas largimit të Valdrim Pietrit si pasojë e ligjit të dekriminalizimit.